Unë e kuptoj që është shumë investimi shtrejnë të izolimi shtëpis, aq më pak tani, kur kemi rritje e nëhorme të qmimeve në treg, por uh, besoj që kjo avlejen për ata qytetarë që kanë mundësi të apërbaloj një gjithë të tilë, për ata që nuk kanë mundësi të apërbaloj një gjithë të tilë, Uh, nuk është e do mëzdoshme dhe asë obligative të bëjnë, uh, për ata që nuk kanë mundësi të aprobaloj një që të tjilë, po e shojmë që kemi masat të tjera që po ofrohen prej anës e ministris, pra që po imbulojnë shpenzime që shkaktohen prej uh, masave ngrose me cilat ngrohen qytetarët e Republikës Kosovës, kështu që uh, kemi mundësi të gjitha formave në njërë që se cili qytetarët mund të përfitoj prej këtyre masave.